miqën e kam pas hoqë, apo? Ndjeri edhe me ka përkra edhe nuk ka thonë që është diçka që katë këmë ka ndodhë, mu jashtë vullnetit tem nuk është diçka që tërpërën, se thëmë, krenarin e familjes, apo tja që të marën familjes, po? Se nuk është marja jone që anë ka ndodhë neve, po është marja kriminelve, ata e bënë në krimin, ata duhet më një tërpërushëm e të marrushëm e jonej.